Audio përgjimi I ri për dosjen Babale, ish deputeti Ervin Saliani zbulon bisedën mes kreut të policisë së Thirrit dhe dëshmitarit Fredi Alizotit. Rama shton padit për shpifje ndaj kundërshtarëve, kryeministri mohon sëmundjen. Isha në Paris dhe Berlin për çeljen e negociatave. Nesër kongresi I Partisë Socialiste konfirmohet Erion Veliaj. Të dërguarit e qeverisë gjermane zbarkojnë në Tiranë, takojnë Bashën dhe Ramën, ndjegja e mandateve e gabuar, jo bojkot të zgjedhjeve. Ministria e Drejtesise dërgon amnistin për të dënuarit në kuvend, kërkohen votat e deputetëve të rinj të opozites, pritet të përfitojnë 350 të dënuar. Bashkimi Evropian e quan të padrejtë marrëveshjen ekzistuese tregtare me Kinën, Merkel thotë dua marrëveshje bazuar në reciprocitet. Të nderuar televizionistë, përmbrojmë përshëndes nga edicioni qendror I lajmeve në radio televizionin Ora. Ish deputeti Ervin Saliani publikoi sot një tjetër audio përgjim për dosjen Babale, për të cilën ai është marrë I pandehur. Në faqen e tij në Facebook, ish deputeti ka publikuar një bisedë me dëshmitarin Fredi Alizotit dhe drejtorin e policisë së Thirrit, pasi Alizoti kishte dhënë dëshminë. Ish deputeti Partisë Demokratike Ervin Saliani, akuzuar për kallëzim të rem dhe I marri pandehur për dosjen Babalja, ka publikuar një bisedë të re në lidhje me këtë ngjarje. Bëhet fjalë për një bisedë audio të cilën ish deputeti e ka postuar në Facebook. Saliani thotë se këtë përgjime disponon dhe prokuroria dhe është pjesë e dosjes. Në materialin që ai ka cilësuar si pjovra episodi 1, ai ndjer bisedën telefonike mes drejtorit të policisë së Thirrit dhe Fredi Alizotit, person që sipas prokurisë mori përsipër të imitoj zërin e Geron Xhafajt, vëllai të ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Sipas ish deputetit, komunikimi është bërë në orën 00:30 të natës mes drejtorit të policisë Fier dhe Alizotit pasi ka dhënë dëshminë e sajuar. Këto publikime vijnë në një moment ku prokuroria ka përfunduar arretimet dhe ka marrë të pandehur ish deputetin Saliani. Dosja është dërguar në gjykatë dhe pritet të caktohet seanca paraprake për dërgimin e çështjes në gjyq. Ish deputeti akuzohet për kallëzim të rrem. Ndërkohë të pandehur të tjerë janë gazetari Jetmir Oldashi, Albert Veliu, I njohur ndryshe si Babalja, dhe Fredi Alizoti. Kryeministri Edi Rama lajmëroi një tjetër padi për shpifje në gjykatë për të gjithë ata që folën për një sëmundje të tij gjatë këtyre ditëve. Rama sqaroi se ishte në Paris dhe Berlin për të biseduar me zyrtarët të lartë të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave, ndërsa të shtunën Partia Socialiste do të ndesë motorët e fushatës për të fituar 61 bashkitë. Gëzuar Sultan Novruzin, të gjithë miqve Bektashin të këtij rrjeti. I kthyer nga Parisi, Kryeministri Edi Rama ka uruar besimtarët Bektashin, ndërsa ka thumbuar kundërshtarët e tij politik. Rama hodhi poshtë të gjitha aludimet e bëra publike në media që ai ishte I shtruar në spital, ndërsa paralajmëroi padi në gjykatë për këtë çështje. Jam mirë dhe nuk jam në spital në Berlin, po në zyrën time në Tiranë. Unë që kam shtruar prej 4 ditësh në spital në Gjermani me emrin Mustafa Rama. Do të kërkoj të përgjigjen në gjyq dhe të paguaj. Kreu qeverisë zhvilloi një vizitë informale në Francë në një nga vendet skeptike për të marrë mbështetjen për çeljen e negociatave në qershor. Isha për hall, po, kjo është vërtet. Po jo për shëndetin tim. Po për të takuar miq dhe partnerë të Shqipërisë. Për të shpjeguar me sa të mundesha arsyet e pamjeve të shëmtuara që kundërshtarit tanë rrugë humbur, për të kërkuar mbështetje për çeljen zyrtare të negociatave për antarësim. Edi Rama tregoi që po bëhet gati për kongresin, ndërsa paralajmëroi që Partia Socialiste ndez motorët e fushatës elektorale në Tiranë. Kongresi I Partisë Socialiste do të konfirmojë kandidaturën e Erion Veliajt për një mandat të dytë në krye të Bashkisë të Tiranës. Mes shumë të ftuarve të pranishmit do të përshëndeten edhe nga ish kryetari I Partisë Socialiste Fatos Nano dhe nga përfaqësuesit e partive europiane si motra. Blerina Gjulameti për televizionin Ora shpreh se ndër të tjera do të diskutohen edhe ndryshimet e fundit për reformën zgjedhore. 3 muaj para zgjedhjeve vendore të 3 qershorit në Kongresin e Partisë Socialiste do të rikonfirmohet Erion Veliaj si kandidat për një mandat të dytë në krye të Bashkisë së Tiranës, si do të bëhen publike lista me këshilltarët bashkiak për kryeqytetin. Nesër ne do të flasim për Tiranën, pra konfirmimin e Tiranës, për transformimin rinjsor që ka patur Tirana. Bashkëkryetaria e Komisionit të Reformës Elektorale u shpreh se do të diskutohen edhe ndryshimet e fundit në draftin e kodit zgjedhor depozituar në kuvend.
Blerina Gjulameti ftoi të gjitha partitë brenda dhe jashtë parlamentit që të ulën në një tryezë. Të gjitha aktorët kryesor politik në Shqipëri janë të ftuar nga ne, ku të reflektojmë ndryshimet të tjera që mund të jenë të mundshme. Ajo çfarë pritet nga çdo deputet, është pikërisht që të kryej atë çfarë qytetarët kanë besuar tek ai. Mbasi të kemi një përgjigje për sa i përket draftit nga OSB Odiri, të shikojmë për pjesën e votimit në parlament. PS-ja do të shkojë në zgjedhje edhe nëse Partia Demokratike me aleatët e saj do t'i bojkotojnë ato. Gjithkush është i lirë të vendosi me vullnet të plot nëse merr pjesë apo jo në zgjedhje. Ajo çfarë na takon ne si majorancë tashmë është që të bëjmë thirrje të bëhen pjesë e proceseve zgjedhore, por për sa më përket pjesës tjetër nuk cënon asgjë nga ana ligjore, mos pjesëmarrje njërës parë. Ish kreu socialist Fatos Nano ka konfirmuar tashmë pjesëmarrjen dhe do të jetë pjesë e diskutimeve në panele. Punimet do të hapen me fjalën sekretarit të përgjithshëm, do të marrin fjalën ministra, kryebashkiaku, ndërsa në sesionin e dytë për bashkinë që duam, do të flas Kryeministri Rama dhe kryebashkiaku Erion Veliaj. Delegatët do të përshëndeten edhe nga partitë si Motra Evropiane, ku nuk do të mungojë edhe Tanja Fajon. Partia Socialiste do të prezantojë nesër edhe kandidatët për Këshillin Bashkiak të Tiranës, ndërsa pritet të shpallet rikandidimi për Erion Veliajin për një mandat të dytë në krye të Bashkisë së Kryeqytetit. Lidhemi tani me gazetaren Nertila Dosti nga sheshi Nën Tereza. Nertila, mirëmbrëma. Është gjithçka gati nesër për prezantimin e Erion Veliajit? Të përshëndes Beti, nesër nga ky shesh, nga sheshi Nën Tereza, Partia Socialiste do të shpallë zyrtarisht Erion Veliajin si kandidat për Bashkinë e Tiranës për një mandat të dytë. Gjithçka këtu është gati, ashtu sikurse e shikoni është vendosur edhe një ekran i përmasave të mëdha gjigant, janë vendosur me mira karige që do të presin nesër mbështetës të Erion Veliajit, por gjithashtu dhe qytetarë të tjerë. Gjithashtu duhet theksuar që të dyja anët e Bulevardi Dëshmor të Kombit janë rrethuar me gardë prej hekuri, por gjithashtu janë vendosur edhe me 10 ekran që do të prezantojnë dhe pasqyrojnë platformën e Erion Veliajit për 4 vitet e ardhshme për kryeqytetin. Duhet theksuar që gjithashtu ditën e nesërme është edhe kongresi i Partisë Socialiste. Nga ana tjetër Erion Veliaj u ka bërë thirrje qytetarëve përmes një video mesazhi që të marrin pjesë ditën e nesërme në sheshin Nën Tereza për të shfaqur mbështetjen ndaj tij, por gjithashtu edhe ndaj punëve që kanë ndërmarrë gjatë këtyre 4 viteve. Çdo gjë është gati, po bëhen përgatitjet e fundit për ditën e nesërme. Nesër takimi do të mbahet në orën 11 dhe vjen gjithashtu në kuadër të turit për bashkinë që duam. Do të marrë pjesë normalisht edhe Kryeministri Edi Rama. Kujtojmë këtu që pavarësisht se Partia Socialiste dhe Kryeministri Edi Rama ka bërë disa takime në disa bashki të vendit për të prezantuar kandidatët për bashkitë, nga ana tjetër LSI, por gjithashtu dhe Partia Demokratike shprehen të vendosura për të mos marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Kujtojmë që afati i fundit që ato mund të regjistrohen si parti, si subjekte politike për të marrë pjesë në zgjedhje është data 20 prill. Të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt Nertila Dosti, drejt për drejt nga sheshi Nën Tereza, ndërkohë do të eci më tej. Pas vizitës së tij në Bruksel të premten, kryetari i Partisë Demokratike Basha e nisi me takime me përfaqësuesit ndërkombëtar në vendin tonë. Basha priti në zyrën e tij ambasadorin britanik dhe më pas ambasadoren e Gjermanisë, e cila shoqëroi edhe drejtorin për Europën Juglindore. Pas të dy takimeve, kreu i opozites i shmangu komentet për mediat. Mesazhet politike Basha, por edhe kryemadhi i rezervuan në oborin e kryegjyshatës botërore të Bektashimve. Isa po kthyer nga Brukseli në takime intensive me zyrtar të lartë evropian, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha paraditën e së premtes e kaloi në takime me përfaqësues ndërkombëtar në vendin tonë. Rreth orës 10 në zyrën e Bashës ka shkuar ambasadori britanik Duncan Norman, ku në qendër të bisedës ka qenë situata politike e krijuar pas djegjes së mandateve dhe protestave të vazhdueshme të opozitës. Pas largimit të ambasadorit britanik në zyrën e Bashës ka shkuar ambasadoria gjermane e shoqëruar nga Christian Helba, drejtor për Europën Juglindore, dhe Tomas Osovski, i ngarkuari për politikat e BE-s pranë Ministrisë Federale të Punëve të Jashtme. Takimi ka zgjatur rreth 60 minuta, ndërsa Basha i ka shmangur komentet, por zyrtarët gjerman në një deklaratë për mediat kanë deklaruar se debatet dhe përballjet politike janë të dëshiruara në çdo demokraci. Madje e drejta për të protestuar është konsideruar një element i rëndësishëm i kushtetueshmërisë demokratike, por zyrtarët theksojnë se dhuna është e papranueshme. Shqipëria është për shembull në reformën e drejtësisë në rrugë të mbar, kurse bojkoti i parlamentit dhe sidomos dorëzimi i mandateve për ne është i gabuar, thuhet në deklaratë.
Zyrtaret ndër të tjera bëjnë thirrje për pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 qershorit. Kreu i opozitës vetëm disa minuta më vonë lëshoi një mesazh politik nga oborri i kryegjyshatës botërore të Bektashimve. Vlera për cilët kanë triumfuar me 22 mars 92 shqiptarët mbi diktaturën më të egër, vlera për cilët janë bashkuar përsëri shqiptarët, vlerat e lirisë, dinjitetit njeriut, të besimit në Zot, besimit tek një nesër më të mirë që do të na bëjnë bashkë e po na bëjnë bashkë. Po në të njëjtin vend, kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi foli për situatën politike, ndërsa tha se djegja e mandateve ishte mundësia e vetme për ta kthyer vendin në shinat kushtetuese. Nëpërmjet djegjes mandateve, opozita tregoi edhe një herë mundësinë që gjërat duhet të vehen edhe një herë në shinat dhe në shtratin kushtetues. Florenc Hoxha dhe 5 protestuesit e tjerë të protestës së 16 shkurtit do të qëndrojnë në burg pasi gjykata e Tiranës nuk ka pranuar të ndryshojë masën e sigurisë. Gjatë 6 protestave të opozitës nga policia janë proceduar 114 qytetarë, ndërsa janë arrestuar 43 prej tyre. Pas daljes para gjykatës, vetëm 10 protestues vijojnë të qëndrojnë në burg, ndërsa të shtunën do dalin para gjykatës edhe 6 të arrestuarit e protestës së 16 marsit. Florenc Hoxha dhe 5 të arrestuarit e tjerë pas protestës së 16 shkurtit do të vijojnë që të qëndrojnë në burg, pasi gjykata e Tiranës nuk ka pranuar që të ndryshojë masën e sigurisë. Togat e zeza rrëzuan kërkesën e tyre për një masë sigurie më të butë, duke lënë në qeli edhe shtetasit Ferit Dangshi, Agim Peposhi, Ilir Hamendani dhe Sajmir Rexhepi, që prej datës 16 shkurt kur opozita ka nisur protestat në kryeqytet janë mbajtur 6 ubime, pas të cilave ka pasur edhe shoqërime si dhe arrestime. Bazuar në njoftimet dhe komunikatat e policisë pas protestave të opozitës, në total janë proceduar penalisht 114 qytetarë. Procedimet kanë filluar pas protestës së 16 dhe 26 shkurtit, 5, 16 dhe 21 marsit. I vetmi tubim që nuk ka patur të arrestuar ka qenë protesta e 21 shkurtit, pas dorëzimit të mandateve nga partitë e opozitës në kryesinë e kuvendit, nga Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi. Gjithashtu, sipas të dhënave të policisë, në total janë arrestuar 43 persona, ku 10 prej tyre janë lënë në arrest me burg nga gjykata, ndërsa 6 të arrestuarit e protestës së 21 marsit pritet që të dalin të shtunën para togave të zeza për të njohur me masën e sigurisë. Të nderuar teleshikues, do vijojmë tani me një lajm të minutave të fundit me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur vetëm pak minuta më parë në qytetin e Elbasanit, ku një person i identifikuar si avokati Ravi Gura është ekzekutuar me armë zjarri në qendër të qytetit e Elbasanit. Këto janë dhe pamjet që vijnë pikërisht nga Elbasani, por do të lidhemi tani drejt për drejt me telefon me gazetarin ton Besart Baraktari për të marrë më shumë detaje lidhur me këtë ngjarje të rëndë që është e disata ngjarje brenda kësaj jave kriminale pikërisht në Shqipëri. Besart, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Beti. Çfarë ka ndodhur? Ngjarja e rëndë është regjistruar mbrëmjen e sotme rreth orës 19:35 në qytetin e Elbasanit. Ngjarja ka ndodhur në qendër të qytetit, të Elbasanit në një lokal ku është ekzekutuar me armë zjarri avokati i njohur Ravi Gura, i cili ishte i ulur në ambiente të jashtme ku është qelluar me armë zjarri. Gura ka humbur jetën në vend nga të shtenat me dëshëri, pavarësisht ndihmës së parë të venda persona që ndodheshin në vendin e ngjarjes, ndërsa autorët janë larguar më një herë nga vendi i ngjarjes, ndërkohë policia e cila ka mbritur dhe në pikërisht në vendin e ngjarjes ka nisur verifikimet e para. Një lajmi për ekzekutimin e Gurës është konfirmuar dhe nga policia e Elbasanit dhe policia e shtetit, e cila me anë të një njoftimi për media të kërkoi që bëhet verifikohet, domethënë që policia ndodhet në vend ngjarje dhe po grumbullon dhe fikson çdo provë që të shërbejë për zbarjen e ngjarjes, ndërsa një grup ekspertësh nga policia e shtetit janë nisur në drejtim të qytetit të Elbasanit. Viktima Ravi Gura është një avokat i njohur në fushën e drejtësisë, pasi ka mbrojtur me të tjera dhe çështjen e Emiliano Çullallit apo çështjen e çapjave, ndërsa ai është ekzekutuar në lokalin që frekuentonte në mëngjes dhe pas dite. Deri në këtë moment këto janë përdonat paraqitake nga policia e shtetit Beti lidhur me ngjarjen e rëndë që është regjistruar mbrëmjen e sotme në qytetin e Elbasanit. Po, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë Besart Baraktari, ndërkohë që të tjera informacionet më të shtuara do të kemi në edicionet e ardhshme informative në radio televizionin Ora. Eci më tej, Ministria e Drejtesise Edi Rama ka pohuar ekskluzivisht për radio televizionin Ora se dikasteri drejtuar prej saj dhe qeveria do ta dërgojnë sërish në parlament
projektin për amnistin në burgje. Drafti ligjor i cili u refuzua të votojë nga opozita para djegjes së mandateve, sipas ministres, do të hidhet në votim duke kërkuar tashmë mbështetjen e deputetëve të rinj. Mazhoranca do të tentojë të kalojë në parlament ligjin për amnisti në burgje, i cili mbeti pa u miratuar fundvitin e kaluar për shkak të kundërshtimeve nga opozita. Ministria e Drejtesise Tilda Gjonaj tha ekskluzivisht për televizionin Ora se qeveria do të dërgojë sërish në parlament draft ligjin për amnistin. Në mungesë të votave për ta miratuar e vetme deri tani, shumica do të tentojë të marrë mbështetjen e deputetëve të rinj që kanë hyrë në parlament pas djegjes së mandateve nga opozita. Tani që opozita pjesa tjetër ka ardhur, besoj që do ta rishikojmë idenë se si mundet ta kalojmë përsëri në parlament për miratim. Por sa të dënuar përfitojnë nga amnistia? Për sa i përket mënyrës se si është hartuar amnistia, ne kemi përdorur gjitha filtrat e mundshëm duke respektuar gjithë kriteret ligjore. Është bërë në bazë me një grup pune nga Prokuroria e Përgjithshme, Ministria e Drejtesise edhe Ministria e Brendshme, dhe nga kjo amnisti përfitojnë rreth 350 persona të dënuar, duke mos përfshirë ata në ndjekje penale, meqense është dinamike në mënyrë të vazhdueshme numri i tyre. Projekt ligji për amnistin u refuzua nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, me pretendimin se mazhoranca po përgatiste planin për të liruar nga qelit persona me rekorde kriminale për t'i përdorur ata në zgjedhje. Policia shqiptare ka prangosur një shtetas indian i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi akuzohet për pastrim parash. Hitesh Patel, 59 vjeç, lindur në Indi dhe banues në Nigeri, është kapur në aeroportin e Rinasit në dalje nga territori i Republikës së Shqipërisë, pasi ishte person i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol New Delhi, Indi. Ndaj këtij shtetasi dhe prokuroria shqiptare ka nisur hetimet. Një shtetas indian i shpallur në kërkim ndërkombëtar për pastrim parash është arrestuar nga policia shqiptare me qëllim ekstradimi drejt vendit të tij. Shtetasi indian Hitesh Patel, 59 vjeç, lindur në Indi dhe banues në Nigeri, është ndaluar në aeroportin e Rinasit në bashkëpunim me Interpol Tirana, pasi ishte person i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol New Delhi, Indi. Gjykata Patiala House New Delhi ka lëshuar ndaj këtij shtetasi urdhër arrestin për veprën penale pastrimi i parave. Mësohet se Patel është i afërm i dy vëllezërve Nitin dhe Chitan Sandesar, që akuzohen nga autoritetet e vendit të tyre për vjedhjen dhe pastrimin e $725 milion. Sipas mediave italiane, 59 vjeçari Hitesh Patel është shpallur në kërkim ndërkombëtar në 11 mars. Për këtë rast, gjykata e posaçme në New Delhi, Indi, ka kërkuar shpallje në kërkim ndërkombëtar të 4 personave për krim ekonomik. Mësohet se 2 prej të akuzuarve kanë përfituar edhe pasaportën shqiptare dhe janë duke zhvilluar biznes në Shqipëri. Madje mësohet se ata po ndërtojnë edhe në jug të vendit. Shtetësinë shqiptare ata e kanë fituar në shkurt të vitit të shkuar. Presidenca bën të ditur se dosja është firmosur vetëm pasi është marrë konfirmimi prej institucioneve të sigurisë kombëtare, ku dosja rezulton e pastër. Madje rezulton se një prej tyre është konsul nderi i Republikës së Shqipërisë në Nigeri. 2 vëllezërit Sandesar kanë qenë pronarët e kompanisë farmaceutike Sterling Biotech. Për gjatë viteve 2008-2011 ata kanë marrë mbi $725 milion kredi nga disa banka shtetërore të Indis, para të cilat nuk kanë shkuar në llogarinë e Sterling, por janë zhdukur përmes një rrjeti prej 300 kompanish offshore të ngritura nga vetë ata. Një zjarr përfshiu këtë mbrëmje një sipërfaqe të madhe shkurresh në kodrat e Selitës në Tiranë. Disa zjarrfikse kanë shkuar në vendngjarje për të shuar flakët, duke shmangur kështu për hapjen e tyre drejt banesave poshtë kodrave. Sipas policisë, zjarri nuk ka patur rrezik për banorët. Dyshimet e para janë për një zjarrvënie të qëllimshme, por do të pritet rezultati i hetimit për të zbuluar shkakun e vërtet. Një tjetër zjarr i përmasave të mëdha ka rënë edhe në Fushkruj, pikërisht në vendin e quajtur Kodra e Dervineve. Një banesë aty pranë u rrezikua nga flakët, por nuk raportohen lëndime në njerëz apo dëme në objekte. Besimtarët bektashian kremtuan festën e Sultan Nevruzit, festa që lajmëron ardhjen e pranverës, rigjallimin e natyrës dhe të shpirtit, përkon edhe me lindjen e Abazaliut. Kryegjyshi botëror Baba Edmond Brahimi apeloi për paqe dhe dialog, ndërsa festën e ka uruar edhe klasa politike. Kryegjyshat botërore bektashiane u kthye këtë 22 mars në vend pelegrinazhi për qytetarët e këtij besimi, të cilët kremtuan festën e Sultan Nevruzit. Festa që lajmëron ardhjen e pranverës, rigjallërimin e natyrës dhe të shpirtit, përkon gjithashtu edhe me lindjen e Imam Aliut,
Duke ju referuar situatës politike në vend, kryegjyshi botëror i Bektashinjve apeloi për paqe dhe dialog. Kjo valtore i bardhjes sot politikës shqiptare të përmarrë sa më shumë shëmbëve të udhërsisë, të mirësisë, të modeleve tona fetare. Një apel Haxhi Edmond Brahimaj kishte edhe për të rinjt. Të mos e braktisë Shqipërinë, por të rinë këtu, edhe përmes dallëve dhe të marrë duar fatje e tyre dhe të kombit. Nga selia e shenjtë, presidenti Meta u shpreh se në këtë ditë duhet të reflektuar për rigjallërimin e vlerave njerëzore. Për të idealizuar jetën dhe për të zhvilluar demokracinë njerëzore. Festën e uruan edhe drejtues të opozitës. Për këtë fest hyjnore të shpresës, të dritës, por dhe demokracisë. Në këtë ditë kaq të mrekullueshme, në këtë ditë të ringjalljes të shumë vlerave, unë uroj të gjithë shqiptarëve gëzuar ditën e Sultan Novruzit. Dëshmi harmonisë fetare në kryegjyshatën botërore nuk munguan vizitat nga komunitetet e tjera fetare. Qytetarët përveç urimeve nuk mundën që në këtë ditë feste të evitojnë disa porosina adres të politikës. Unë uroj popullit shqiptar në pa që të kthehet një ditë në rrugë të mbarë. Kaq. Të gjendor nga këto se në kryet janë shumica në sharlatanë. Një dashuri dhe mësori, afrimitet e respekt për të gjithë. Tjetë kjo. Qoftë për qytetarët e thjeshtë, qoftë për politikanët. Në ditën e Sultan Nevruzit, besimtarët shkëmbejnë vizita tek njëri tjetri dhe më pas kryejnë ritet fetare, siç është ndezja e qirinjve në tyrbe. Gatimi tradicional është byreku me 12 lloj lakrash. Pas disa minutash pritet të nisë në Shkodër ndeshja mes Shqipërisë dhe Turqisë, trajneri Kristian Panucci rikthehet tek skema 4-5-1 kundër Turqisë, por ka dy dilema për formacionin. Armando Sadiku kthehet në majën e sulmit dhe pritet të udhëheqë Shqipërinë drejt suksesit në Loro Boriçi. Në një atmosferë që pritet të jetë elektrizuese në stadiumin Loro Boriçi, Shqipëria sfidon Turqinë në premierën për kualifikuesit e Europianit 2020. Optimizmi në kampin Kuqezi është i madh, nisur edhe nga takimi i fundit zhvilluar me Turqinë, ku Shqipëria fitoi 3-2. Trajneri Kristian Panucci ka të gjithë grupin e gatshëm me përjashtim të mesfushorit Ylber Ramadani për shkak dëmtimi dhe pritet të hedhë në fushë nga minuta e parë të gjithë artillerinë e rënd. Në formacionin 4-5-1, mes shtyllave Etrit Berisha ofron siguri. Në krahun e djathtë të mbrojtjes do të luajë kapiteni Hysaj, ndërsa në të majt Alii, i cili duket se ka fituar balotazhin me Veselin. Në qendër të repartit defensiv, Gjimshiti pritet të luajë së bashku me Ajetin, i cili është i avantazhuar me Ismailin. Mes fushash reparti me më shumë futbolist, Abrashi do të luajë përpara mbrojtjes dhe për krah të tij priten Xhaka dhe Memushaj. Në majën e sulmit rikthehet bomberi Armando Sadiku, i cili do të ketë mbështetjen e Uzunit dhe Gresës nga krahët për të shkuar te goli. Edhe trajneri Turqisë Senol Gunesh pritet të luajë me skemën 4-5-1. Në port Mert, përpara tij, Soyuncu me Kabak. Në krahun e djathtë, Gunel, ndërsa kaldrim në të majt. Mes fusha përbëhet nga Emre, Mahmud dhe Yazigi. Sulmi turqve përbëhet nga ylli Milani Çalhanoğlu, Yılmaz dhe Tosun. Në 10 ndeshje që janë zhvilluar mes Shqipërisë dhe Turqisë, Kuqezin ka regjistruar 4 fitore, 2 barazime dhe 4 humbje. Lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin ton Altin Sulçe nga Shkodra, ku pas pak minutash, si kundërthan, do të nisë ndeshja mes Turqisë dhe Shqipërisë. Sulçe, mirëmbrëma.